Po, Florent, për shëndetit, pra, si që thë jemi në pranë selisë së armërisë, të aliancës për armërinë e Kosovës, ku gjithë deputetet vetë se pëthuaj se kanë shkuar në kuvendin e Kosovës. Me gjitha të ne këtu kemi takuar sotrin Halil Matoshi, i cili do të na flasë paka shumë se a jënë gati për të votuar kryetarin e tyre, deputetet e aliancës për armërinë e Kosovës, zotin Ramush Hardina. Me gjitha të, para prakesh, ne e themi se lista serbe ka thënë se do të takohet në Serbi në orën 13 me përfaqësuesit nga Beogradi, ndaj ne do t'a pyesim zotrin Halili se a e pengon kjo votimin e Ramush Haradinaj sot. Zotrin Halili, faleminderit fillimisht që gjetët kohë për të bashkuar me neve këtu. Faleminderit juve. A ka ndonjë problem që lista serbe ndoshta do të vanohet sot? Jo, në aspektin kushtetus dhe procedural nuk do të ketë asnjë problem. Lista serbe s'ka përkatësisht deputetet e përfaqësuesit e serbëve të Kosovës në kuvend në Kosovës do të jenë në kuvend, pavarësisht se dhe mund të vëndohen, por si pas regulores, se cili nga 100 deputetet kanë të drejtë në debat parlamentar, dhe ajo sigurisht se do të merë kohë, por demokracia është e tillë, demokracia është procedurë, është debat, mbi gjitha, dhe unë po besoj që nuk do të ketë asnjë problem dhe sot mandatari i qeverisë së re të Kosovës, zoti Ramush Haradinaj, do të zyrtarizohet, do të votohet si kryeministri i qeverisë së ardhshme dhe sigurisht që ai qysh nesër, përkatësisht qysh të hënën, do të jetë në kabinetin e tij qeverisës. E përmendët kabinetin qeverisës, ju si pjesëtari, asë antari më i ri i Aliancës për Armërinë e Kosovës, a do të keni ndo një pjesë, asë a do të zënjë ndo një pozitë në këtë kabinet? Ne të gjithë antarët të Aliancës jemi pjesë e stafit zotit Haradinaj dhe do të ndihmojmë se cili në profilin e vetë, në punën e vetë. Sigurisht që dhune do të ndihmoj qeverin vendit tim, qeverin adhleut tim, me në aspektin, sigurisht në aspektin tam profesional, çështjet e informimit. Po, dy ministra cilët janë konfirmuar? Ministra do t'jenë si pas gjitha gjasave infrastrukturë zoti Palekaj dhe Forca Sigurisë Kosovës generali Rustem Berisha. Faleminderit shumë, zotri Halil. Faleminderit juve, suksese. Nga kjo lidhe, pra Florent, dhe shkëputim lidhen deri tek ju, për më shumë do të informohenim gjatë edicione tjera nga Selia Akës.